Shkolla nëndëvjeçare, Pashkovasa dhe familja e madhe në prag të festave të fund vitit kanë shpërndar pakë ushqimore për komunitetin e prindërve të shkollës dhe shtresat në nevojë. Sot jemi në aktivitet për festat e fund vitit. Shkolla Pashkovasa si gjithmonë në këto aktivitete i shoqëron me zërat gazmor të fëmijëve, pse jo, edhe mesazhe për të shpërndar që këto festat na bëjnë të gjithëve bashk. Aktiviteti është mundësuar fal shoqatës familja e madhe që gjithkohën është prezant me ne, pasi do të ndahen dhurata që kanë vlera të konsiderueshme, edhe lodra, por gjithashtu edhe ushqime për komunitetin e prindërve që është më në nevojë në shkollën tonë. Këto kanë ardhur fal identifikimit që kanë bërë senatorët në përklasa dhe unë dua të falenderoj për zemërsisht edhe një mike shumë të shuar që na ka një mu gjithmonë, Zojnika, cila jeton në Zvicër, por është pranë nesh sa heqë që ne kemi nevoj. Dhuratat u shëgjuruan edhe me aktivitet të pasur artistik, ku protagonist ishin vetë nxënësit e shkollës. Sot kemi organizuar një aktivitet, kjo ishte fal stafit pedagogik dhe gjithashtu edhe bashkëpunimit me shoqatën familja madhe. Kjo nuk është vetëm bashkëpunimi joni i parë, por kemi edhe shumë aktivitete të tjera dhe gjithashtu shpresojmë që edhe në vijim të vazhdojnë këto bashkëpunime me këto surpriza dhe një aktivitet shumë me argëtues. Nismat e tilla tashmën kthyer në një traditë jo vetëm për shkollën Pashkovasa, e cila ka ndarë mbi 125 pako, por edhe për shkollat e tjera, kjo me qëllimin e mirë për të zbutur sa do pak varfërinë në këto ditë festash.